Bëhet fjalë për një vazhdim të dosjes Metamorfoza, ose më sakt për vazhdimin e zbërtimeve të ardhura nga shteti francez të aplikacioneve Sky, ECC dhe EncroChat. Kështu, në si rezultat e këtyre zbërtimeve janë arrestuar 4 persona, pra janë vënë në pranga më sakt, Erzem Breçani, Besmir Murati, Dedan Gjoni, që është shefi krimeve i komisariatit numër 6 këtu në kryeqytet, dhe Bujar Ajeti. Ndërkohë, është dhënë detyrim paraqitje për shtetasen Jonida Babameto, aktualisht drejtore e drejtorisë së kufirit dhe migracionit, por në kohën që është përfshirë në veprën penale të cilën e ka pretendohet ta ketë kryer, ka qenë punonjëse e Interpolit. Dhe më pas janë shpallur në kërkim Ismail Zeneli, Artan Sulejmani, Albert Prenga, Behram Grabova, Eralbi Breçani, që është djali i Erzem Breçani, dhe Ervin Mata, siç të gjithë dim që është edhe lidhja e krushqisë mes Ervin Matës edhe djali të Erzen Breçanit. Bëhet fjalë për tre vepra penale, është trafiku i kokainës, janë disa episode të faktuara, jo vetëm nga shteti shqiptar, por dhe nga shteti holandez, nga Belgjika dhe nga Franca, nga ku dhe ka lardur Sky për emrat konkret. Po. Zoti Breçani së bashku me djalin e tij, çfarë krimi kanë kryer në këtë rast? Pastrimi produkteve të veprës penale, ose pastrim parash kryesisht Erzen Breçani, por dhe sigurimin e kushteve për vrasje. Ndërkohë, Ervin Mata dhe shtetas të tjerë janë, gjithashtu edhe Dedan Gjoni, duhet teksuar që është pikërisht për sigurimin e kushteve për vrasje, pra shefi i krimeve të komisariatit numër 6, ndërsa shtetasit e tjerë me në krye Ervin Matën janë dhe personat e dyshuar për trafikun e kokainës nga Amerika Latina në drejtim të shteteve të bashkimit Europian, kryesisht të Hollandës dhe të Gjermanisë, që ishte dhe linja kryesore, pra nga Brazili në Gjermani, apo nga Spanja në Gjermani. Qolaku? Jo, sigurisht që Spaku ka një dendësi të madhe në ngjarjes në këto muaj, dhe meriton natyrisht një mbështetje dhe përgëzim, por krahas kësaj unë duhet të them që ne duhet të falenderojmë drejtsinë franceze, holandeze dhe belge, materiale thelbësore. Për bashkëpunimin, po. Jo, për bashkëpunimin dhe materiale thelbësore për këto ngjarje, për këto arreste. Le të themi lënda e parë. Provat kryesore janë sjellë nga ndeta. Vjen pikrisht nga këto zbërthime të këtyre telefonave të kriptuar dhe emrat që ne themi të ndaluar dhe në kërkim, ka një diferencim interesant këtu. Njerëzit të cilët janë edhe më herët në kujtesën e opinionit publik për botën e trafikut, janë larguar, kanë ikur. Ata të policisë janë arrestuar. Në dilin time ka një shef tjetër, komisariatin, shef krimesh tjetër në komisariatin Tiranë, që është në kërkim, i pa dalë si emër, në ngjarje të rreth kësaj historie. Pra, themi që njerëzit e botës krimit, këtu me provat e drejtanishëm, natyrisht sekreti hetimor kufizon materialet tjera për cilat ne mund të gjykojmë. Por, në përgjithësi, drejtësia shqiptare dhe Spaku e ka këtë sëmundje ngjitse, nuk e ka hequr nga reforma, ndodhë dhe arrestimi e pasaj kërkohen më tepër prova. Provat duhet të kenë mbaruar punë kur t'i shkon dhe ndalon i përcjell akuzën subjektit. E mërë të pandeo. Pra, ju po më thoni që jeni kunder jo, nuk e thash, masës së sigurisë, arrest po, në momentin që ka ende hetim. Po, jo, që ka ende hetim. Por nëse provat janë të mjaftueshme dhe personin dhe i cilët hetohet, rrezikon të dëmtoj këto prova, të cënoj hetimin, besueshmërinë, cilësinë, sigurinë e hetimit, ta prishtë të qështja, atëherë sigurisht duhet masë shtrënguese dhe agjentët e BKH-s dhe të për zbërtimin e Enkro dhe Sky ECC kanë konsideruar si të mjaftueshme provat. Natyrisht janë të mjaftueshme sepse edhe gjykata sepse është bërë një punë para prakë. Që të cilësohen si prova pas pretendimit të gjykatës rajonale të Berlinit për të mos i cilësuar si të tilla. Dhe janë marrë mirëqenia në shumë vende, në Francë, në Maldozi, në Itali, në Gjermani, në gjykata të tjera që këta kanë fuqinë e provës. Këta, le të themi, këta komunikime të aktorëve të botës krimit apo zyrtarëve të policisë. Unë them që edhe në këtë periudhë, javëve të fundit, ka rreth 50 oficerë policie që kanë dhënë ndërheqjen, që janë të përfshirë. Janë pjesë e këtyre përgjimeve, them, të dalë tashmë dhe të transkriptuar dhe janë pjesë e dosjeve të prokurisë posaçme. Janë mbi 300 oficerë policie deri tani nga zbardhjet deri tanishme që u kanë dalë emrat në këtë histori. E bëjmë sa më të thjeshtë, ju lutem, në mënyrë që ta kemi qartë edhe ata që na. Po, e kuptova, po dua ti marr një nga një emrat për shembull. Dalemi tek Erzem Breçani dhe Ibiri. Kan dalë në biseda, janë përmendur nga persona të tretë, kanë folur vet, kanë bërë premtje, për cila shkelja që kanë bërë. Duhet të themi të sqarojmë
pikë së pari që prokuroria e posaçme të paktën me këtë pjesë të dytë të dosjes metamorfoza, nëse mund ta quaj të tillë, ka sjell vetëm një njoftim zyrtar dhe janë treguar shumë hermetik, duke na u justifikuar me faktin që nuk janë vetëm shqiptarët, por janë dhe partnerët ndërkombëtar dhe ne nuk mund të japim më shumë informacion.